Në qendrën shëndetësore Pogradec vijon të ketë një ritëm të lartë të pacientëve që parashiten në këtë qendër konkretisht me virozat e stinës. Në këtë qendër shëndetësore janë gjithsej 10 mjek patolog dhe 3 mjek pediatër. Numri i vizitave për secili mjek arrin në 20 vizita në ditë, pasi patologjia mbulon moshat 14 vjeç e lartë dhe mjekët pediatër të fokusuar me situatën e fëmijëve ku edhe siç dihet në këtë periudhë ka pasur një mbipopullim pasi qarkullojnë virozat e stinës. Drejtoresha e qendrës shëndetësore Pogradec, zonja Silvana Bozda, pohon se fluksi vijon të mbetet të lartë një pas e gripit kaloi. Por tashmë është rikthyer përsëri ku është bërë edhe e mundur kryerja e vaksinës kundër gripit. Por për personat që kanë nevojë për një specializim më të detajuar, i dërgojnë drejt Spitalit Bashkiak të Pogradecit. Qendra shëndetësore në Pogradec është një ndër qendrat më të mëdha të qytetit me 39.500 banorë, por deri më tani fatmirësisht asnjë nuk ka pasur komplikacione për jetën.